Vesh kisha desh me thonë për 4 vjet mandatit me tina shpenda metit, asë një sen nuk u investu në kodën e trinit. Edhe për stak, jëmë për ndryshime në komunë me Prishtinës. Në kisha kësoj në orë se gjinja po bazon në partijokët. Në për subjekte, kjo si rdojt me ndodhë, shto? Rdojt me aqeli rrugën atina që punan, edhe që i vinë ti qytetit. Edhe vetë vendosja, është partije modhe, që që dhe pedin krejt, po puna atyne, qa që vogël është që si rdojt me konkret komunës Prishtinës. Në sjena të knoqe, në aspak me punën e shpenda metit, edhe ishtë është mundru kërë kërëtov, pa më parasysh kërë gjelë të për. Êshtë pavësia tina që në Prishtin, s'ka të regu kërë gjelë. Edhe qytetarët nuk jenë të knoqen. Aj, nuk mëjtë samë azjo se jenë të barabartë. Jenë të barabartë, kështu që unë besoj prapë në Arbrashën, si do të të për linë janë të bërë. Për linë janë të bërë. Po pëse? Ka të regu, pëse jenë 7 pika ti që jenë pa më hushme. Edhe ajo është edhe arsia kryese. Ku ishin e dështimet? Po dështimet është mas pari që i ka rritë vlerat e shtepive për të atim pronë, ato që jënë amortizu që 40 vjetë. Veq që jënë venin që jënë, ajo është pa të lirushme. E dyta është qashtja e investimet që të të bënë për nëzimjet qëndrore në për qytet, të jënë dy komponente që ty në qytetarët ma shumë të interesën. Shpendim se s'ka kapacitet. Kryma në betë, më nëjësë ato, jo vërë për tukët i ka pasë. Për ato zonat që i ka pasë në përjatë, ato si ato për të madhë, që pa bërë në vikend, ka ka një fukë, knashë pak edhe kur zësë është e kapin i kake. Së është problema e punë, po s'ka kapacitet për të bërë më të e punë, që të e punë.